kemi këta dy kualifikime shumë të rëndësishme. Kjo luja me Islandën do të jetë një ndeshje shumë shumë e rëndësishme. Ato janë një ekip shumë disiplinuar. Edhe domethënë edhe ne jemi të përgatitur normal. Jemi këtu që 4 ditë. Na duan këta dy loja, domethënë kundër Islandës dhe Francës, që të morëm pikë. Shpresojmë me Islandën të kemi edhe një fitore, që do të na nxjerrë në vendin e dytë dhe kjo na jep një motiv shtesë.